Shkues të ndëruar, mirë se erdhët në edicionin ton kryesor të lajmeve. Mbajtja e zgjedhjeve në katër komunat veriore është tema që tash e sa kohë ka dominuar diskursin politik në vend dhe jashtë. Përpost se liderëve politik serb dhe beogradit, zyrtare dhe qytetarët e këtij komuniteti këmbgulin në disa kushte për të realizuar ky proces aq i kërkuar nga qarqet ndërkombëtare. Kushtet që paraqesin serbët më tepër e ngatrojnë problemin se sa qojnë drejt zgjidhjes së tij. Për më tepër, ndiqni kronikën e vijë. Serbët e Veriut përcjellin kërkesat e politikanëve të tyre në lidhje me mbajtjen e zgjedhjeve të reja për kryetar të komunave në këtë pjesë të vendit, të cilët paralajmërojnë vështirësi në këtë proces nëse këmbgulli në krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, tërheqjen e policisë nga Veriu, lirimin e të gjithë të burgosurve serb, si dhe tërheqjen e kryetarëve shqiptar të komunave veriore. Zgjedhjet duhet të mbahen, të jenë legale dhe legjitime. Mirë po, ka disa kushte që paraprakisht duhet plotësuar. Të tërhiqen të gjitha forcat policore, të lirohen hapësirat komunale dhe arsimore. Po ashtu, kusht është formimi i asociacionit komunave me shumicë serbe, i cili është nënshkruar para 11 vjetësh. Zgjedhjet duhet të mbahen, por duhet të plotësohen kushtet, të formohet asociacioni komunave me shumicë serbe, të lirohen të arrestuarit. Me një fjalë, të plotësohen të gjitha kushtet. Edhe kryetarët të cilët nuk përfaqësojnë shumicën duhet të largohen. Sipas gjitha gjaseve, popullata nuk do të dalë për të nënshkruar peticionin derisa të mos plotësohen këto kërkesa. Duhet të mbahen zgjedhjet, të formohen komunat me shumicë serbe në mënyrë që të jetojmë të gjithë së bashku dhe të kemi të drejta të barabarta. Edhe policët të jenë serb e shqiptar, nuk do të dalin qytetarët në zgjedhje nëse nuk ka asociacion të komunave me shumicë serbe. Në anën tjetër, njohësi i zhvillimeve politike në pjesën veriore të vendit, Emir Azemi, si zgjidhje të vetme për mbajtjen e zgjedhjeve atje, e sheh marrëveshjen politike me spalve në proces, si dhe garanci të fortë nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ai gjithashtu sugjeron dorëheqjen e kryetarëve si opsion më të lehtë dhe më të mirë për të tejkaluar situatën. Peticioni për 20% mund të jetë si një proces ose si një vullnet politik për të dëshmuar se serbët do të marrin pjesë në zgjedhje, por nëse shkohet në fazën e dytë që është 50+1, mendoj që këtu do të ngjecet, këtu do të dështon procesi, sepse për mendimin tim është e parrëshme, është e pamundshme. Si që shifet nga kalumja, do të nga procese zgjedhor që të dalin mbi 10.000 qytetar të votoj në një proces zgjedhor. Është shumë vështirë të arrihet që të votohet 50+1 në një proces pas 20% që është parapar, do të me ligjen ose me këtë farë normën ose uzimin administrativ. Ndryshe, faktori ndërkombëtari konsideron zgjedhjet e parakoshme në komunat veriore të Kosovës si çështje parsore për shtensionim të situatës, pasi që nga marrjet e tyre së kryetarëve shqiptar janë shkaktuar tensione e trazira në këtë pjesë të vendit. Javën që lan pas, një sër deklarimesh të zyrtarëve të lartë të shtetit ngjallën kritikat të opozitës dhe çarqeve analitike në vend. Njëra nga to është përgjigjja e presidentes Vjosa Osmani ndaj paralajmërimit presidentit francez Emmanuel Macron se do të shqyrtohen masat ekonomike dhe çështja e vizave ndaj Kosovës dhe Serbisë, po që se ato nuk reflektojnë zgjidhjen e problemit në veri të vendit. Analisti politik Arton Demhasaj konsideron se reagimi i presidentës së Kosovës Vjosa Osmani ndaj paralajmërimeve për rishqyrtim të politikave për vizat nuk ishte as pak diplomatik, par parasysh se bëhet fjalë për aleat të Kosovës si që shkreu i shtetit të Francës. Nuk mendoj që është në mënyrë duhur, sepse Kosova nuk është në vend i fort as strategikisht, as politikisht, as ekonomikisht, as ushtarakisht që me mri me kërcënu një shtetë si që është Franca, që është një vendeve kryesuar të bashkimit Europian. Nuk është gjuhë diplomatike që presidenti avani duhet me përdor ndaj presidentit Macron apo ndaj Francës apo dhe ndaj bashkimit Europian. Mirë po, është e vërtet ajo që në rrasë se bashkimit Europian merë vendim dhe është fuqizën vendimin e ma hershme për liberalizim viza për Kosovën, për një mend do të godiste rënd dialogun dhe do të mbyste dialogun si proces, po nuk menoj që do të shkoj deri aty. Pikë.
Edhe profesori së drejtës kushtetuese Mazlum Baraliu vlerëson se liderët institucionali duhet të jenë më të kujdesshëm në deklarimet e tyre ndaj miqëve të Kosovës. Të diçka që më të përtinglonte si ultimative, se sa që ishte një deklarimi thjesht, në base Bashkimi Evropian duhet t'i ketë parë pasojat e politikave të, dhe hapave, aksioneve, primeve të ti të gabuara, të pa sukseshme, pa efekte deri me tani, dhe në base do duhej që të kenë politika më shtërnguse, si të mos ndaj Serbi, sepse tani për herë të parë Serbia përmendet si thjesht faktor dhe mundësi që mund të sankcionohet ashtu si që është sankcionohet Kosova. Dhe në base, unë mendoj që Bashkimi Evropian ka indikacione që duke mos u thequr politikat të drejta për të gabuara, duke qenë asimetrik në sjellje dhe privilegjues ndaj Serbisë, ndaj parme në këtë rast Serbisë, dhe në dëm duke e sankcionuar Kosovën, nuk është rruga e durës. Presidenti Emmanuel Macron në një fjalim për ambasadorve francez deklaroi ditë më parë se vendi i tij do të rishqyrtojë zotime që i ka bërë për çështje ekonomike dhe politike të vizave për Kosovën dhe Serbinë, nëse ato nuk sillen me përgjegjësi në dialog. U komentua edhe deklarata e ministres Donika Gërvalla se Kosova do të bëhet pjesë e BE-s deri në vitin 2030, e cila sipas njohësve të zhvillimeve nuk përkon me arritjen e synimeve të dy vendeve për të bërë pjesë e komunitetit evropian. Qeveria e Kosovës mirëpriti vizionin e shprehur nga presidenti i Këshillit Evropian se BE-ja do të mund të pranoj vende të reja antare deri në vitin 2030, por theksoi se ato nuk duhet të importojnë konfliktet nga e kaluara. Pritjet aktuale të qeverisë për rrugën integruese në familjen evropiane po shihen me skepticizëm nga njohës të rrethanave. Deklarata e zonjës Gërvalla se në vitin 2023 Kosova mund të jetë pjesë e Bashkimit Evropian më duket në pak një nga aspirata atjerë zakonisht të shpejta, duke ditur që si proces është një proces e cili zgjat. Shtetet e rajonit duke përfshirë Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, Serbinë dhe të tjera të cilat në fakt kanë pasur mundësinë të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, dinë që akoma janë në proces të cilët duhet plotësuar kriteret e marrëveshjeve të cilat kanë të bëjnë me Bashkimin Evropian. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë është dialogu i cili në një mënyrë ose tjetër po determinon gjithë procesin e integrimit euroatlantik të Kosovës. Ndërsa analisti Arton Demhasaj vlerëson se së pari duhet të zgjidhen problemet e hapura mes Kosovës dhe Serbisë, që është një nga kushtet për hapjen e negociatave për antarësim. Është kohë larg 2030-a, pra çështjet e normalizimit mund të rregullohen në këtë periudhë që po flasim, procesin dialogus me Serbinë, e pastaj pak para se me hy në Bashkimin Evropian, normalisht që nga Serbia ka domosdoshmërisht ka me u kërku që edhe me njoft Kosovën si shtet, sepse nuk besoj që Bashkimi Evropian pranon me fut një shtet në strukturën e saj pa e njoft një shtet tjetër siç është tash rasti me Kosovën e Serbinë. Pra, gjithçka është e mundshme, ketë vetëm varet nga vullneti politik i dy vendeve, sidomos i Serbisë, për me njoft Kosovën, për me hyrë në Bashkimin Evropian, sepse sa i përket Kosovës nuk ka probleme me Serbinë, po vetëm është çështja e normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Procesi negociatave mes Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian është duke u zhvilluar që nga viti 2011. Dy marrëveshjet e fundit që u arritën mes dy vendeve janë marrëveshje bazë e Brukselit, si dhe aneksi i zbatimit të saj i dakorduar në Ohër, të cilat po hasin në vështirësi serioze për zbatim si pasojë çasjes destruktive të Serbisë. Një takim i radhës i nivelit të lartë mes Kosovës dhe Serbisë është paralajmëruar me 14 shtator. Prishtina po vazhdon të mbetet e ngarkuar me automjete shkaku i mungesës së rrugëve në kryeqytet. Ndërtimi i rrugëve të kryeqytetit po cilësohet si jo i mirë nga ekspertët e komunikacionit. Sipas tyre, si shkak i kësaj, kryeqyteti bart në vete blokadat shumëta gjatë gjithë kohës.
Njëri nga problemet më të mëdha të kryeqytetit është komunikacioni i ngarkuar dhe mungesa e parkingjeve. Mungesa e tyre jo vetëm që po shkakton kaos në kryeqytet, por kjo po pamundson edhe lëvizjen e lirë të kombosorve. Ekspertë o komunikacionit si problem tjetër e shohin edhe ndërtimin e rrugëve të reja të kryeqytetit. Sipas tyre, vetëm transporti publik e shpoton Prishtinën nga kolonat. Tu qëndron krejt të lasha për shkak se nuk është e thënë që të gjithë automjetet të lejon dhe të futen në qendër të qytetit për të krijuar një tollovi. Tash nëse bën një llogari thjesht 50 automjete nëse janë nga një person në ngasje në drejtim të automjetit motorik, atëherë kemi një autobus me 50 udhëtar. Domethënë qëllimi është që të mos motivohen qytetarët që të përdorin automjetet. Kam fjalën për pjesët brenda qytetit, por thjesht të përdoren forma tjera të transportit publik. Se komunikacioni është i dendur gjatë gjithë kohës në kryeqytet, e thot edhe eksperti tjetër i komunikacionit Bekim Ahmeti. Sipas tij, në kryeqytet nuk duhet të lejohen asnjë ndërtim në zonat urbane të komunikacionit. Problemi kryesor në qytetin e Prishtinës është transporti publik. Në qofë se nuk bëhet transporti hekurudhor të lidhen këto qendra, sepse kemi 120.000 automjete mrena 24 orëve që hynë Prishtinë, imaginojnë dhe të dilën Prishtina i kthehet gjendjes vetëm me banor rezident, është problem. Derisa të krijohet kjo gjendje, qa e fola më lartë, është do të kemi kolonat e tila. Apo edhe një politik tjetër që duhet të ndjekë qyteti Prishtinës që nuk do të lëshoj më leje ndërtimin në zonën qendër Prishtinës kërkonisht. Ndërsa drejtori i shërbimeve publike në komunën e Prishtinës, Ilirik Musliu, mohoi se projektet për rrugët e Prishtinës kanë të bëjnë me tollovin e komunikacionit, derisa shtoi se do të vazhdojnë me ndërtimin e rrugëve të reja të Prishtinës. Mendoj që vendimi i fundit i kryetarit Rama për bllokimin e tri rrugëve Rexhep Luci, rrugën Çamil Hoxha dhe rrugët ndërlidhen me oborin e Universitetit të Prishtinës dhe bibliotekës kombëtare nuk kanë të bëjnë fare me komunikacionin apo të lovinë komunikacion. Realisht nuk janë në rrugë cilat kanë rol apo ndikojnë në mobilitet. Janë në rrugë të cilat do t'i kthehen komunitetit, do t'i kthehen qytetarë, janë rrugë të cilat do të transformohen me mobileri urbane, me gjelbrem, me kondet të cilat do të shfrytëzohen nga komunitet. Andaj mendoj që vendimet të tila do të ketë edhe në të ardhmen, po gjithsesi duke ruajtur pjesën e komunikacionit, pra mobilitetit, mos me e rëndu ato, gjithsesi do të ketë edhe rrugë të tjera alternative, cilat edhe tani janë duke u ndërtuar, po edhe në të ardhmen do të ndërtuar. Ndryshe, Komuna e Prishtinës dje ka marrë vendim për hapjen e rrugëve Rexhep Luci dhe Çamil Hoxha. Nxënësit e shkollës fillore Halil Ali Dema në Pozharan të Vitis, as këtë vit shkollor nuk filluan objektin e ri, i cili ka nisë së ndërtuar i para 7 vjetësh. Zvaritja e gjatë e punimeve në objektin e ri ka bërë që nxënësit të mësojnë me orar të reduktuar të orëve dhe me problemet tjera për cilëse. U nis në vitin 2016 si shkollë fillore për nxënësit e Pozharanit të komunës së Vitis, por 7 vjet më vonë ky objekt u shndrua pothuajse në fole dallë ndyshësh. Për shkak të zvarritjes së punimeve në objektin e ri të shkollës fillore Halil Ali Dema që nga viti 2019 nxënësit e ciklit të ulët po e vijojnë mësimin në objektin e shkollës së mesme. Për momentin shkollën tonë janë të gravituar shkolla e ulët Halil Ali Dema në Pozharan, të cilët ka 2019, janë bashkan gjitur shkollës tonë, do me thonë në të njëjtin hapësirë shkollore jenë të shku. Momentalisht, shkollën ose procesin mësimor jemi të vazhdu me 20 minuta shkolla fillore dhe me 35 minuta shkolla e mesme e lartë mikse. Një punë shumë e modhe, këty në ju ka bon edhe njerëzve ose njerëzve që miren me pastërtinë e shkollë që gjithë ditën dhëtë me nejtë të pastru, do me thonë punëtorve teknikë. Për shkak të kësaj mbi ngarkese dhe orarit të reduktuar të mësimit, prindërit ankohen se nxënësit nuk mund të zhvillojnë mësim të mirëfillt. Problemin dihet shkaqet e problemit shumë më herët para 7 viteve që ka filluar ky problem, po më thon drejtën një zgënjim pak me pushtetin pak lokal edhe pak qendror. Nuk kanë bërë që 3 vite asgjë. Objekti u kon me një fjalë thoya se 70% i përfunduar.
me një fjallë të 100% kam pas mundësi me kry, po jim të anashkallu. Nga drejtoria e arsimit në komunën e Vitis, thonë se ndërtimi kësaj shkolle nga Ministria Arsimit është bartur në kompetencë të Ministrisë Punëve të Brendshme. Si që ditë kemi pas, ka pas ankesa në OSHP, në tonë organi shqytus i prokurimit, dhe ne si institucione komunale nuk kemi pas kompetencë të marrëm ndonjë veprem, po ne si DKA vazhdimisht kemi bërë kërkesa në Ministrinë e Punëve të Brendshme si Ministri përgjegjëse për kryen e punëve. Nga takimi i fundit, më tëmë që kemi zhvilluar me drejtorin e prokurimit. Na ende nuk kemi asnjë konfirme. Më tonë takimin e fundit që kemi majtë në drejtorin e, me drejtorin e prokurimit, zotri Agim Islamin. Ajna ka tregu që Landa në Shëpë është bloku dhe Landa u këthy në prokurim. Zvaritja e punimeve të kësaj shkolle filore në Pozharan ka mbetur edhe peng i procedurave të tenderimit, thot administratori i fshatit Ilir Zuka. Problemi si basë nivellit cendror, ka qenë, domethënë, një herë ka qenë problemi me një kompani jo serioze që ka marrë tenderin, ka punu punë, ka kry punën e vrosht, edhe atë punën e vrosht përshin e dhjoshtë farë gjendje, është gjendje të mjerushme, mas ne ka vendosë të Ministri i Administratës Publike që ka qenë atëherë tash është me Ministrinë e Punëve të Brendshme, domethënë që dihet që kanë dy ministri janë bashkë, se është tenderi është dhënë për Ministrinë e Punëve të Brendshme, edhe kanë vendosur me ndërprerje kontratën. Ndryshe edhe këtë vit të ri shkollor, nxënësit e shkollës fillore Halil Alidema do të detyrohen që mësimin ta fillojnë në objektin e shkollës së mesme Kongresi Manastirit. Orët mësimore për filloristët do të jenë përsëri 20 minuta, kurse për nxënësit e shkollës së mesme 35 minuta, ndërkaq numri total i nxënësve në këtë shkollë është mbi 700. Nderuar shikues, për më shumë informacione vizitoni dhe portalin ton rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendje, miru pafshim.